Të nderuar miq, po vazhdojmë me dëshminë e katërt, dëshminë e tretë, më falni, edhe një herë, se e bona për shesh. Po I këpus këta, për juve kërkoj falje. Pra, po vazhdojmë, pra, të nderuar miq, tani po vazhdojmë në episodin e radhës me dëshminë numër 3 lidhur me ajetin kuranor të surës Ali Imran, ajeti 61, dhe po kalojmë te dëshmia e tretë, ende jemi në vazhdim. Përveç që duhet ta themi pra salavatin e profetit Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij. Këtë kemi edhe një argument, sepse siç ju kemi thënë, mezhebet, shkollat e mendimit, apo mezhebet I thënë këtu te natë e njoftme, këto janë kriju 120 vjet pas profetit Muhammed. Deri atëherë s'ka pas mezhebe. Veç ka qenë ehli bejti. Edhe sot hala njerëzit e vazhdojnë ehli bejtin. Prej Ebu Hanifës u kriju Enes ibn Malik, pra u kriju një mezhebi, shkolla e mendimit, shkolla e jurisprudencës Hanefi, mandej Maliki, e tash e kanë qëllimin me shku te Shafiu. Shafiu është në Yemen. Edhe kur shkon Enes ibn Maliku, ja çon një nxënës të vetin në Yemen, edhe shkon te Imam Shafiu, te ky dietar I madh Shafiu, se imam veç 12 janë, po kështu I kanë qitë imam për mjahu vlerën e 12 imamve. Se imam nuk ka, imami I xhamisë është hoxha, nuk është imam. Udhëheci, ose me thonë imami I xhamatit, nuk është imam. Imamt janë imam, 12 edhe kaq. Po nëse këtu ja kanë gjitë emrin Imam Shafiu, tërë s'kemi qenë me vëllë, si një ndrym na emrin. Po kjo ka qenë prej dietarëve që e ka themelu mezhebin Shafi, që tash janë në Yemen më shumë. Edhe vjen ky nxënësi I Ebu Malikut e thotë, "Okej, mirë, kjo pas kemi kriju një shkollë mendimit, bla bla bla, nena. Thot, po, ç'është puna e ehli bejtit?" Hiç se përmendi Maliki, ehli bejtit. Ja, ç'është ka I thot Shafiu. Shafiu e përshkruan detyrimin, thot, "Hey, ku po e largoni ju ehli bejtin, bre?" Edhe ky ka qenë suni. Thot, "A se din ju ajetin e kuranor, inna Allahe ve melajketehu", s'kan folë shumë për ehli bejtin. Se ehli bejti viktim. Ti të kish fitu Miloševiqi, për shembull, Adem Jashari ndryshe I shkrujt një histori, ja? Po, për historinë e këtynve të shejtve s'kan mund me shkrujt, hiç bare nuk kanë shkrujt, se ka shkrujt Kurani për ta. Po, historia, sundimet, ai çka fiton, ai e shkron historinë, edhe ai e ka shkrujt historinë për qefin e vet. I miri, kur fiton e shkron historinë e vërtet. I keqi si Jezidi kur fitoj nuk e ka shkrujt historinë e vërtet. Andaj Imam Shafii tha, "Qush more tha për ehli bejtin, tha, kur gjos pas kanë mezhebin e juj, çka janë këto, çfarë argumente, çuaj çata." Po tha, nëse dashuria ndaj ehli bejtit thonë se nuk ka vlerë, se Enes ibn Maliki s'ka vlerë ehli bejtit, atëherë le të bashkohen edhe gjinët, edhe insanët, le të thënë që unë jam qafir. Masi te ehli bejti, te ju, nuk pas ka vlerë, edhe gjinët, edhe insanët, krejt, e të më thënë që unë jam qafir. Se në atë kohë mi thënë dikujt qafir je, edhe mu kanë djetar, ja kanë qitë kokën satër, sa I kanë qafir, e kanë mytë, se vapo kanë. Që ka thënë Imam Shafiu, që janë mezhebi Hanefi, Maliki, Shafi, Hambeli. Pra ky është Imam Shafi, këtë e ka thënë. Gjithashtu për salavatin, çusha ka thënë Imam Shafiu, pasus vetë. O ehli bejti të dërguarit të Allahut, dashuria për ju është detyrim nga Allahu. Në Kur'an e zbriti dashurin për këtë familje. Ju mjafton çështja madhështore, ku për ju është thënë, ai që zbie salavat mbi Muhamedin dhe familjen e tij, nuk I vlen namazin. Për ju është thënë, pejgamberi ka thënë, e vërteton
Imam Shafiu. Tha qështë? O, ehli bejti Allahu, dashuria për ju është detyrim nga Allahu. Në Kur'an e zbriti dashurin për juve. Ajeti i dashurisë. Mandej thot, ju mjafton çështja madhështore, ju jeni madhështor, nëse mundem juve me ju hup, me ju ul. Ku për ju është e thënë, ai që zbije selavat mbi Muhamedin dhe familjen e tij nuk ka namaz. E na, alhamdulillah, namaz e kemi Muhamedin dhe familjen e tij. A kur ta përmendim kështu gjatë ditës pritojnë, po shoqyr që aty namaz. Po ka njerëzit që nuk përtojnë. Pra thënë sallallahu alaihi veselam, madje edhe salavati që në kur përmendet e me Muhamedit. Dëshmia e katërt. Thënja Allahu të madhruar. Dhe kapuni për litarin Allahu të gjithë së bashku dhe mos u përçani. Kjo është surja Ali Imran, ajeti 103. Ta këshyrim kush janë këta që du të më kapë për këtë litar? Kush është ky litar? Transmetohet nga Imam Rizau, pa që qëtë mitë, dhe baba i ti, do me thënë, kjo është Musa Qazimi, mandej, nga baba i ti, Imam Gjafer Sadiku, nga baba i ti, do me thënë zinxhiri që shumë për cjellë, Imam Musa i Kazim, nga baba i ti, Imam Zenul Abidin, nga baba i ti, Muhammed Bakiri ishte, nga Zenul Abidin, nga baba i ti, Imam Huseni, nga baba i ti, Imam Aliu e kanë dëgju nga profeti Muhammed. E zinxhiri fantastik. Unë mja kallëzu, djalit tem, djali jem, djalit vet, plus të shkrume. Që ka thonë? Ky ajet, do me thonë transmetohet, i dërguari i Allahut ka thënë, ai që dëshiron të hip në anijen e shpëtimit, kërkon të kapet me lidhjen e fortë dhe dëshiron të kapet për litarin e fortë të Allahut. Atëherë le ta ndjekin Aliun dhe ta ndjekin prisin e udhëzuar prej bijve të tij, prisit e udhëzuar prej bijve të tij. Këtë e ka thonë profeti Muhammed. Ai që don me qenë i udhëzuar, edhe i shpëtuar si anija e Nuhit. Ju e dini, Nuhi a.s. 1750 vjet ka jetu. 950 vjet ka prediku fen e Zotit. Mandej, vetëm 100 veta ka mund mi shpëtu, me i fut në anijet. 950 vjet ka prediku fen, e na i dhënohemi pse njerëzit nuk janë rrugë Zotit. Ata të dhëzumit janë pak, bre. Edhe 100 veta me nëzi, gjitha i pejgamberi ka shpëtu në anijen e vetë. Prandaj e përmend Zoti, pejgamberi anijen, thot edhe njerë, ai që dëshiron të hip në anijen e shpëtimit, kërkon të kapet me lidhjen e fortë, dhe dëshiron të kapet për litarin e fortë të Allahut, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ajet kuranor thot. Dhe kapuni për litarin e Allahut të gjithë së bashku dhe mos u përçani. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Thot kështu. Ai që dëshiron të hip në anijen e shpëtimit, kërkon të kapet me lidhjen e fortë dhe dëshiron të kapet me litarin e fortë të Allahut, atëherë le ta ndjek Aliun dhe të ndjek prijesit e udhëzuar prej bijve të tij. Domethënë 12 imam. Sepse në hadithet e ehli sunetit thot prej familjes time kanë me dalë 12 lider. E qaj litari Allahut është ehli bejti, Aliu, 12 imam që neve na shpëtojnë nga gjithë këto trazirat e kësaj bote. Jo në anija e shpëtimit për musliman. E valla, janë ja do tefsire, të shkrume, si mas qefeve të veta. Jo ajo, jo kjo. Po ka edhe ata që thënë po, që kjo është hadithi i vërtet që e ka thënë profeti Muhammed. E tash
tash, a e vërtetojnë, a se vërtetojnë, janë dietarët, nëse fshihin, vallahi kanë me dhanë përgjegjësi para Zotit. Edhe para Imam Mehdiut, para Çabes. Para Çabes, kanë me dhanë përgjegjësi. Se kemi fshirë disa gjana populli mos mi ditë. Po, normal. Ehli Bejti ka pas tekje tragjike. Janë mytë, janë hënëmu, janë masakru. I po pakicë. Normal që njerëzit frikohen. E dojnë dynjon. E ke pa ai që është pasonik, ai që ka pasoni, ai ma shumë i tutët vdekjes. Mos po vdes. A kur ti e ki jetën tonë këtu në këtë botë me shtypje, me padrejtësi, me sen, thush o Zot, merrem prej kësaj dynjaje. Ama me vdek shahida jo edhe maj mirë. Ndoshta fëmijët si ke pas të udhëzuar, s'ke mund. Ndoshta nënën si ke pas të udhëzuar, ndoshta babën si ke pas të udhëzuar. Ndoshta të ka kajt zemra se vajza jote nuk është e udhëzuar, djali jot nuk është i udhëzuar. Po ti je besimtar i fortë. Ama po shkove shahid, edhe 72 veta kemi marrë mas veti. E kush mundet më kanë për babën ma afër se e vlati vetë? Me shku shahid, është ndej, po njerëzit që shumë e kanë dashur atë dynjan, edhe e dojnë këtë dynjan, në realitet, se që tutën me vdek. A se din që vdekja kërkujve si ka trokit në derë, tëk, 2 herë. No, vetëm 1 herë. Prandaj këto janë hadiset. Gjithashtu është transmetuar nga Imam Xhafer Muhammed Sidik, paqja qoftë mbi to, ka thënë nga ka puni për litarin e Allahut të gjithë së bashku dhe mos u përçani. Ka thënë, ne jemi litari i Allahut. Imam Xhafer Sadik, profesor doktori i Imam Hanefiut, Malikiut, Shafiut, Hambeliut. Profesor doktor, imam i 6. Këta imam, do më thënë djetartë, se tash po përzihen, keni kujdes. Imam 12 imam, edhe këta imam që i kanë kriju masane, veç emrin ja kanë gjitë imam i Azam, imam i ky, veç mja hu vlerën e 12 imamve. Se fjala imam ka, ka shumë vlerë. Imam Xhafer Sadiku ka thënë, ne jemi ata. Argumenti i 5. Thënia Allahut të madhruar, o ju që besuat, friksohuni Allahut dhe jini me të drejtit. Ja ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ja ayyuhalladhina taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Zoti thot, o ju që besuat, friksojuni more Zotit, apo shihni çka jeni të bërë. Pejgamberi ka kajtë bre prej ati populli. Pejgamberi ka mund prej një skëtere, prej një gjehenemi, prej një vendi prostitucioni, prej një vendi ku qikat bebe janë mytë për zgjalli, ku gratë janë shit bre. Janë shit, gratë e martu me burrat i kanë thënë, ec, shko, bon prostitucion gjatë natën, sabah bjerën pare të shpia. Prej qati vendit, profeti Muhammed ka kriju një shoqëri, një civilizim madhështor. Andaj, këta që she kanë prish me këto Halloweena të sënda, është tjetër muhabet. Prandaj duhet me ardhi Imam Mehdia mi rregullu pak mi qitë një dyzen këto. Shikoni pra. O ju që keni besuar, friksojeni more Allahut dhe bahuni me ata të sinqertit. Se sinqert mu kanë vallahi të kushton. Shumë të kushton. Kushton madje edhe me krye. Sidomos me jetu në kohrat e mbretërive. Gjuhën, klap ta kanë prej. Në mesjet, priftave. Klap Martin Luterit. Vetëm pse ka thënë toka është silët dhe djedhë. Martin Luterit. Ja hekën, toka është e rumbullak. Kom asin mu kanë përzi. Ja hekën kryt. E tjera. Si të krishterë, si të muslimat. A sot jo. Sot veç të shtinë burë ka pakës. Ma kur je sinqert dalish për burgit. Edhe inshallah me dam shpërblim të mirë. Ka ardhur nga Imam Bakiri, paqja qoftë mbi të, thënia e tij për këtë ajet dhe ka thënë, me familjen e Muhamedit.
Pra, ka thënja e tij ka të bëjë, pra këta janë bëhuni me të sinqertit. Kush ka pas ma të sinqert se profeti Muhammed? Një rënd pyetne a ka pas profeti Muhammed, jo veç kur u ka bo profet, po edhe para se me qenë profet, Haxherul Esvedi ju tregojnë që ka qitë gurin, përsa ta na shkoj me puthim, edhe pse s'ka qenë ai guri zi i qabës, masi u ka bo profet, po në moshën 20 vjeçare. Pra, s'ka njerëzi ma të sinqert, se Fatimja, se Aliu, se Hasani, se Huseni, se Ehlibeti, se 12 imamët. Kur nuk kanë rrejt, e tjera. Andaj ky thot të sinqertit janë kanë. Është transmetuar nga Abdullah ibn Omeri, djali i halifës dytë Omeri. Ky ka qenë shumë dashamiri e Ehlibetit, edhe ka punu barabart me Imam Aliun, barabart me Hasan Huseinin. Thot, friksojeni more Allahut, thot. Allahu ju urdhëroi të gjithë sahabët ju ka urdhëruar Allahu. Të gjithë sahabët e Muhamedit ta keni frikë Allahun. E më pas u tha atyre, dhe jini me ata të drejtit, të sinqertit. Më tutuni Allahut, çka jeni ka bëni? Zoti ju ka urdhënu më tut prej Zotit edhe më ukon me të sinqertit. Mos i nimoni të keqës. Ama kam interes, more këtyre Zotit çka po thot. Ky ajet ka zbrit për familjen e profetit. Ashtaj. Dëshmia e 6, edhe 2. Thënia Allahut të madhëruar, thot, ju pyetni pra dietarët nëse ju nuk dini. Ka sende njerëzit nuk dini. Po nuk duhet me pyeti një person i cili deri dje, o kanë çka o kanë një qyftexhia, ku ta di, o ka një zdruktar, ai punën e vetë shumë të mire ka. Ama i ka lexu 2 libra, ka pas pak pare, u ka shoshnu me hoxhen, hajde hoxha Efendi shtype qëtë librën, e ka shtyp librën, i ka lexuja 100 nasi edhe na shkojmë i pyesim ata. Qa u bomore kjo në TikTok, unë po habitën e. Marin grupe rrinë deri në mëngjes, edhe folin për ajete kuranore, i thot, hajde lexoje tash të ajete. Edhe ai merr lexon, pasha Allahin shqipsën e lexon mirë. Edhe thash, tash ngoni që kjo, do me thonë që kjo. Ai e ka bërë research aty, kompjuterin kryen, e ka lexuar ajetet edhe shkon aty garan në laptop research, e pyet për diçka, faleminderit për lulet. E pyet për diçka, edhe ai thot, po që ky ajeti për çetan. O zotnin, ti as arabishten more nuk jetu dit? Qush more s'po sfligoheni prej Allahut? E me në gjuhën shqipe, deri në mëngjes, deri sabah, e komenton ato, e komenton ajetet e kuranore, që pyetni çka po thot. Mos shkoni o zotni mi pyet tjetër kanë. Nëse e pyetni Mulla Shefshetin, edhe Iqbalën, unë ju kam thënë, unë nuk jam teologe, po ndoshta më shumë se teologe, sepse 25 vjet unë studioj. Unë e kam vetëm diplomën për spiritual Islamic growth, për ngritjen shpirtërore të njeriut. Ato i kam diplomat e fakultetit. Edhe i kam të medresës, edhe studim 25 vjet. Qëse unë e të thëmë ty diçka, edhe të ku më rej, edhe ti ke hecë mos asaj, ti m'je bindë mu. Allah i kam dhënë Iqbal, me qëtë vakt, me qëtë ditë qa ke boj Iqbal, qka e ke deviju këtë popull Iqbal, kam e lypë përgjësi për meje. Allah dhe kam e lypë për Shefshetit, Mulla Shefshetit, prej ai hoxhë, qësh ishte e metropol, që ka thëjke diçka metropol. Musliu, ti me një ajet kuranor, por luna i gare për fshenit vërtetën, qëse nuk e dini, okej, thoni nuk e di, me marim, me studiojmë, ma jo me bëj gare, me ajetet kuranore, e tjera. Ose shkon e pyet dikon, thot, ka lexu 2 libra edhe të man ligjerat aty në dritarën e Facebook. Ligjerat të man. Mësohuni që shdohet me pyet. Nuk kiti drejt, në qëse e pyet, për shembull, ti dikon që deri dje ku me di qa u kon, s'ka njohuri për ata dhe ke pyet ata, dhe e ke dëgjua, valla mirë ka thonë filani, mirë ka thonë. Kur shkon te Zoti, ka me pyet Zotit, pse ti vajza mirë ke punu së qështë ka thonë filani? Hoxha Shefshet edhe Iqbalja e merë për mi supët e veta, mos e keni ide.
na e marrim për mi veti, se na jemi thirr për veti, islamologe. S'është kollaj mi thonë vetit islamolog, dituni për islamin, teolog, dituni për Zotin. Për mua dhe shëfshetin na kemi me dalë para Zotit. Ama ata tjerë thot, pëlla unë e kungu filanën, e kungu Hatixhet, Ajtenën, ato këto. Ka me shku Zoti, kam thënë Ajten, pse ti e ke udhëzu kaq keq këtë qikën? Tha valla o Gjavendi, unë të ashtë e këm dit, o Gjavendi, i nderuari Allahu im me laqët e mija, unë të ashtë e këm dit. Se ke marrë ti për sipër me prediku fen, kur ti du qka e dish, maje për veti. Ti mundesh më kanë, djetare për veti, po ma mirë praktikoje për veti. Mos ja thuj tjerëve, ma mirë këshyre, ti zotni, që se kem mësu 1-2 libra i ke lexu, videot, i ke ba, e që pak asi disa video i ke dëgju, edhe ki pak djeni, shumë mirë, faleminderit Zotit, shqyr Zotit që je udhëzu. Ama ti nuk e ki, more Zotni, nuk e ki ti, e shpakës. Pra, ti nuk e ki obligim tjetër kanë me udhëzu. Ti vetëm mundesh me vepru edhe njerëzit me thonë, ua, sa mirë ka ndryshu. Ajo ti me i, hej, haram kjo, haram ajo, haram kjo, jo, more Zotni, se jep tjetër kush përgjësi. Prandaj, ai ka me thonë, valla, unë e kom thonë, po, kjo pse më kanë gumu. Në që se ta thot hoxha ka me marë përgjëtsi, edhe ai ti s'ki gjuna. Atër na kemi gjuna. Hiq më stani. Prandaj thot këtu, shikonin, thot, o ju që besuat, friksojnë e Allahut dhe jeni me të drejtit e kryim. Ka ardhe, mande thot, gjashta, kur dëni diçka me pyet, ju pyetni pra drjetarët dhe nëse nuk dini, nëse ju diçka nuk dini. Ne, thot, shiko ajeti kuranor komplet me marim, ne edhe para teje për profet kemi dërguar vetëm njerëz të cilve u kemi dhënë shpallje, kemi dërgu pejgamber. Pyetni, mande thot, pasuesit e librit, nëse ju nuk e dini, ata që pasojnë librin e Zotit. Edhe thot, mande më vazhdojnë ma poshtë, thot, pyetni pra dietarët nëse ju nuk dini. Mande, vazhdojnë, ehli kitab. Muhammed Bakir thot, në momentin që zbriti ky ajet, Imam Aliu, paqja qoftë mbi ta, tha, ne jemi ehlu dhikri, pra, kjo është soja, e kom shënu këtu, ajeti 43. E që pak. Po, ajeti 43 i surës Nahl. Pra, thotë, kur i kanë pyet, kush janë këta dietar? Ehli dhikr. Dhikr ata që përkujtojnë. Do më thëmë dhikr veç me përkujtu Allahun. Dijet e Allahut, me përkujtu njerëzimit është dhikr. E këta thënë, jo valla, duhet me na pyet ne veç ka bëjmë dhikr. No, my friend. Imam Aliu tha, na jemi ehli dhikri. Aliu ka ndru jetë, po janë imam tjerë, deri te Imam Mehdiu. Imam Mehdiu nuk ka ndru jetë, o zotni, ajo është gjallë. Shkoni lypën e Mekë e keni. Prandaj thot, në momenti që zbriti ky ajet, Imam Aliu, paqja qoftë mbi të, tha, ne jemi ehlu dhikri, përmendësit e Allahut, që përmend Allahu i lartësuar dhe i lavdërishëm në librin e tij, që i përmend Zoti. Thënia e Allahut të ti je vetëm çortues, çdo popull pati udhësues. O Muhammed, ti je vetëm çortues, mi tregu, që të bëni. Ama çdo popull i ka udhëzuesit e vet. Edhe mas profetit Muhammed, dietarët që e kanë ndjek rrugën e profetit, ata janë udhëzues. Edhe kjo është një ajet kuranor. Tash vazhdojmë. Ka ardhur nga Imam Gjaferi, pra imami 6, paqja qoftë, o i dërguari i Allahut, është çortues
është i dërguari i Allahut, është çërtuesi dhe për çdo periudhë kohe prej nesh ka nga një udhëzues, nga një imam që i udhëzon njerëzit me atë që solli i dërguari i Allahut, pastaj të udhëzuarit pas tij Aliu e më pas të porositurit njëri pas tjetrit. Se këta nuk kanë qenë pejgamber, por kanë qenë veliullah, evliat e Zotit. Ata e kanë ditë kush ka me ardhë ky hadisi i profetit Muhammed me u plotësu, 12 imam kanë me ardhë nga familja ime, edhe ata e kanë vazhdojnë. Te thënja e 8 dhe e fundit, dëshmia. Thënja e Allahut të madhruar dhe nuk e di komentimin e tij përveç Allahut dhe ata që janë të thelluar në dituri. Ali Imran, ajeti 7. Pra, ajeti manar tha, ehli dhikr, ata që përmendin Zotin, ata janë njerëzit e ehli bejtit. Imam Alia tha, na jemi edhe trashëgimtarët e tonë. Zoti thot, asnjë popull nuk e ka lënë pa lide. Ty që se pranon imamin, problemi është i joti. Ma, gjithmonë, populli ka udhëzues. Ajo na i marim Kur'anin, pa ditë gjuhën arabe, ta marim një përkthim gjuhës shqipe, unë e për një ajet surës Nisa, 24, e keni aty martesa e përkohshme. Mu desh mi marë 3 Kur'ana në gjuhën shqipe për me arë të përkthimi i duhur, edhe ato duke e ditë arabisht. Mos me ditë gjuhën arabe, as që të shqip si kisham kuptu që ka ndash me thonë. Ajeti i surës Imran, ajeti 7. Pra këtu është edhe një dëshmi e fortë që dietarët e Ehlibetit, imamët, ata janë prisat e umetit. Na kemi pejgamber, mas pejgamberve, o Muhammed i e çortues me mësu njerëzit, me i tregu rrugën e Zotit, pastaj na kemi edhe udhëhec tjerë. Prandaj është udhëhec Emirul Mu'minin, Imam Aliu, ajeti surës Ali Imran, ajeti 7. Ai është i cili të shpall librin, ku ka argumente të qarta. Shiko tash. Ato janë ajka e librit, kajmaki, ajka, thelbi, esenca. Eliksiri, kurse të tjerët janë alegorik. Duhet me lëqyrë, nuk janë qarta, krejtja ato ajete nuk janë qarta, janë alegorike. Ata zemrat e të cileve janë të prishura, pasojnë ata që janë më pak të qarta. Njerëzit që i kanë zemrat e jo të pastra, që kanë urrejtje, që nuk e dojnë ehlibetin, që nuk dojnë me pasu dashamirët e ehlibetit, që nuk i dojnë imamët një pasu, se Muaviu ja ka bo ehli sunne vel xhamaa, se djali Muavi se ka myt ehlibetin, shiko që thot Zoti. Thot, ata të cilët, shiko edhe një për këllimi se shumë ajeti bukur, ai është i cili të shpall librin, ku ka argumente të qarta. Alif Lam Mim Dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin. Alif Lam Mim. Nuk është i qartë. Janë një shkronjë elif, është një shkronjë lam, edhe një shkronjë mim. Që ka me thonë l, m, s'ka qartësi. Në të shpëhim të fësirin e kësa, se të fësirët e ehlibetit edhe për këta të rëve. Ata njerëzit që dojnë me bo qarkatura me Kuranin, Zoti ka dash me thonë që kjo është elif, që kjo është më përull, që kjo me ranë sejde. Fa shefana, që Allah o që pëtë. Dhalika l-kitabu la rayba fihi. Ky është libër në të cilin nuk ka dëshim. Në fillim krishterëve i tha, në krijimin e Isaut nuk ka
dyshim. E kom kriju Jezusin, njësoj si kurse Ademin, prej tokës, dhe i kom thonë, kun feje kun, bahu edhe bahet. Ky libër Kurani, dhalikel kitabu la rejbe fi. Ky libër është që nuk ka dyshim. Hudan lil muttaqin. Udhëzim për të devotshmit. Na jemi këtë musliman, po nuk marrim udhëzim prej Kuranit. Pse? Pse nuk kemi arrit shkallën e devotshmërisë. Ndërka që Kurani këtu qartë po të thot, ajeti qartë, i qartë po dihet, thot, ai është i cili, ai Zoti është, i cili të shpalli librin ku ka argumente të qarta. Që kjo është e qartë. Elif lam mim, vallahi nuk pe di ala çka do me thënë. Yasin, wal Qur'anil Hakim. Yasin, gjësë. Svedi. Wal Qur'anil Hakim. Pasha Kur'anin e urt. Hej, Zoti po betohet kur dhe na o pasha Zotin, o pasha print, pasha djalin, ka dikush nuk ka mirë. Pra Zoti po betohet. Wal Qur'anil Hakim. Pasha Kur'anin e shenjtë, e qartër. Piktheni ajeti. Për qëta që janë një grup kuranista, edhe marrin Kur'anin për gjuhës shqipe, wow, komentojnë, jo kështu ka dash me thënë Zoti, jo kështu ka dash, jo kështu, kur ti thot ai kuranisti, i thot ati tjetrit aty në dritarën në këtë Kuran, thot hajt ai të lexoje, ai e lexon, thot hajt ma ka dalë lexoje se s'u po të kuptojnë. O Zotni, tjetër lexon gjuhën shqipe, ti nuk je ka e din gjuhën arabe, nuk mundesh ti me komentu. Teologu është për me komentu, ai ka me dhënë përgjegjësi para Zotit, ai hoxha i xhamisë nëse e fsheh vërtetën, nëse e tregon gabimisht. Ti ki me dhënë përgjegjësi edhe për ata që të kanë dëgju ty, sepse po dojna na krejt mu bo ehli, kitab, djetarët e librit Zotit. Jo more Zotni, me qenë ti mjek, pa e kry një semestër anatomin, nuk mundesh more Zotni me më thirrë si mjek. Anatomin, mjekësia, e ti e në gjendje librin e Zotit. Jo more Zotni se ka bimje, faleminderit për Zotit. Prandaj qep për këta janë përgjegje. Ma mirë shkoni për vllazni, merrni punoni zdruktari, merrni çka keni zanatin e juaj. Çati zanatit, pëshur me prej fillimit ku e ke lanë, kur je nis mu marrë me Kur'an, ku e ke lanë atë zanatin, merre prej fillimit, edhe tregoje talentin tënd. Se Zoti ka thënë, çdo kënd e kom kriju për diçka. Çdo kush në veten tonë ka një talent. Kërkush nuk është i njëjti. Për shembull, talenti jem është o kon gjithmonë mësusin e kon marak me mësu njerëzit mos me pa keq, po gabojën, ndoshta ndonjëherë gaboj. Njëherë kum gabu shumë me një vajzë të vllaut tem, ma ka boj inshallah Allah, e kum kritiku para njerëzve. Kur kum marrë te shtëpia, more thash o jo, çika vërtet ka bo gabim, po sudesht unë para njerëzve. Kur po i lexoj hadithin e profetit Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi tij dhe familjen e tij, nëse dikon dhe këshillon edhe e kritikon para njerëzve, ti nuk e ke poshtru ata, po e ke poshtru veten tënde. Edhe vërtet e pa ta poshtru veten. Edhe ma kërkon se këshilloj para njerëzve. Por është dashnia jeme, profesioni jem, me i mësu njerëzimin. Tash më s'mundi me dalë për lëkurës. Prandaj, i kom bë katësh edhe më duket po duhet me ndru, ose me bo nëj operacion. Me përsy tjetër. Se duhet profesionit tonë bënja hizmetin, kimja pas suksesin. A jo me nej dhe i sa bën TikTok, hajde lexoje që ta dis, hajde që ta jet, hajde që shtu ka dash Zoti, vallahi, billahi, ki me marrë qaf, edhe ato, edhe veti. A hoxha jo,
Hoxha se men qa. Hoxha, bile, Zoti ndihmon hoxhës, ja qenë në herë perdën, i thot, hej, kujdes, so i ka mësu shkollë mërë, zotni, ka shku në Mekë, ka shku në Medine, ka shku në Turki, ka shku në Kairo, 4-5 vjetë ka shku. Ani se disa o gjallarë, për shumë, unë i kumpasja do në zënë, sa me zërë kurvalaj në kanë mësu. Me zërë në kurvalaj kanë mësu. Kur ka me dyshe o kanë shkollë fillore, kur ka shku atje Mekë Medine, ka ardhë kënina në me shalë, u bo hoxha ma i ma. Edhe psi ka që ashtu prapë, Allahi ka me bo më shirë të ata, s'paku ka me bo një hoxhë thjeshtë. Ama jo ti pa ditë arabishte, pa ne 8 vjetë, 9 vjetë, 10 vjetë besa për me studiu qëtë librin e Kuranit, u bane prej një zdruktari, prej një punëtor fabrike, prej një qyftegjie, prej një tesavufit, prej një anet, ne hajde se une po japë komentime. No, gabim je. Theu rrugës Zotit, pendohu, mos u merë me librën e Zotit, merë veç për vete me librën e Zotit. Kur ta pastron zemrën, ditunit shtohen. Mandej, gjdo lëvizje e jota, ka me pas shembull në përshpi. Ajo ti del pa të për ajetin kuranor edhe shtrihet aty. Apo flasin për ajetin kuranor. Pa pik respekti. S'paku kur flet për Kuranin rri që shtu be Zotni. Për Kuranin komplet. Ajo shtrihen e pina tam, bajnë tam, pinë cigare. Ai është i cili të shpall librin ku ka argumente të qarta. Ato janë ajka e librit, kurse të tjerët janë alegorik. Ata, zemra e të cilve janë të prishura, pasojnë ata, që ato ajete, ato ajete që janë alegorike. Do më thënë me disa kuptime janë pa qarta. Nga prirja për ngatresa dhe komentime tendencioze. Qështu është edhe pik. Me tendencat të mlaja, po shko, ata janë njerëzit që i marrin qëto ajetet alegorike, mos ka dash kështu me thënë, mos ka dash kështu me thënë, arabishtën hisedin, atë fësirët i kemi të ehlibetit, edhe të ehlisunetit, i kemi besa edhe hadithet i kemi, njerëzit të fësirin e mësojnë, për çdo ajet ki të fësir, unë asë një ajet nuk e marë, pa ja dhënë të fësirin, tutëm, frigohëm prej Zotit. Prandaj, ata thot që i kanë zemrat e prisha, të cilëva janë të prishura, pasojnë ato ajete që janë ma pak qarta, nga prirja për ngatresën dhe komentime. Ajeti, surja Ali Imran, ajeti 7. Merreni vllazni. Por, vazhdon, por komentin e tyre di vetëm Allahu, kurse ata që janë të thelluar mirë në dije thonë, ne i besojmë atij, e tërë kjo besim, kjo dituni, është e Zotit. Ju që keni mend, ma mirë, merreni lexojeni Kuranin për veti. Mos hupni kohë me hap tematika në për TikToka, edhe mu ba të Zotit e Kuranit, ehlit dhikra, që do të më pyet dietar, juve, edhe mu marrë me ajetet e paqarta, alegorike, sepse në momenti kur mirësh në ato ajetet e paqarta, ti je në makat. Zoti po. Mandej, hajde ta gjojmë edhe këtë fundi, që ta po du me lexuar me kam, se kjo është shumë fundi mirë që na paqëron neve, edhe na falë Zoti, edhe mu na falë. Kërkoj falje nëse dikon dhe kom ranu, me fjalët e mia. Prandaj shikoni Zoti sa i mirë është. Me njëherë, mas këti argumentit që ju dhash, për këtë ajetin e lutjes mallkimit, për këto 8 dëshmi që ju dhash, ma në fund qëri Zoti që apë në thotë. Me njëherë, mas që ti ajetit, që mos u merrni me ajetet e paqarta. S'keni ju tru, s'keni mendje, thotë këtu Zoti, s'keni mend për me kuptu. E në më nëse nuk e din arabishtën, e nëse nuk e shku në Medinë, në Mekë, e në Turqi, e në këtu në fakultetin FSI, e në Kairo, e në Siri, e në Jordan.
Lejani atyre. Ata me të marrë në qafë është ma kollaj. Se vetëm ata japin përgjegjësi. Ama ti me i marrë në qafë tjeret, edhe vetin ke me pasë. Në fund xhehenemit se ke lujt me fjalët e Zotit. Ja ke ndryshu dikujve mendjen, ke folë për fjalët e Zotit e ke dhe cigaren, ke hikë mos të kap TikTok-i. Ke nejt atje si mos të flasë ma shumë. Nëse mi dhënë respekt fjalët e Zotit. Me abdes me folë. Ajo me hangër e me pije e me folë. Hajde të lexojmë për fund që të jetin kuranor, edhe për mbyllë. Që e pas kom përcjallë këtu. Veç edhe që të hadith, sot Imam Sadiku, pa që qëtë një të thot, ata që janë thelluar në djenin, dituri, janë prisi i besimtarve dhe imamët pas ti. Imam Hanifja, për qëtë person, për Imam Gjaferin, Imam Hanifja Hanefiju, për qëtë person ka thënë, unë nuk njoh njeri më të ditur në sipërfaqen e tokës. 4.000 dietar, shkencëtar, nga të gjitha lëmit, Imam Sadiku, imami i 6 e Ehlibetit, ka kriju dietar. 4.000. Kur e kanë pyet Imam Gjafer e Sadiku i kanë thënë, apo na tregon bre tha na dije pak si ma të fshet. Apo doni prej dijet e rrugëve të qiellit apo rrugëve të tokës? Ata kanë me. Tha, jo kisha tregu, po tha, nuk dini me majtë sekretin. Se po ta kishit majtë sekretin, me qëtë Kur'an, kishit bom mrekulli. E ata shehlerët e vjetër, pirët e vjetër, jo shehlerët e ri, të moqmit. Ata e kanë shpëtuar një qytet. Kur kanë dashur me bombardu këtë Gjakovën, ushtëria austro-hungareze, Gjermante dhe këta, që të lufta e dytë botërore. I kanë qenë aeroplanat me bombardu. Kër janë këthy, pilotët kanë thënë, jo be veç një kënet e kemi pa. Edhe në Prizren, veç një kënet e kemi pa. Dhënë ka bo mrekulli i Kurani. Prandaj, hajde për lexojmë për fund. Për mu aqëru, është pra Surja Al-Imran, ajeti 7, pastaj vazhdon lutja. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gjithë pasuesit besimtar, për të gjithë pa besimtarët, për vëllaznit e tonë, besimtar musliman, pa besimtar musliman, për vëllaznit e tonë dhe motrat e tona të krishtera, të cilët sot kanë dëgjuar selam.
Ja Allah, ndryshoni atë gjendje në vështirë të muslimanëve në një gjendje më të mirë, ndërsa atyre që e kanë të mirë e punës, si në rrugën e dijes, ja Erhamer Rahimin, o Zoti i Madh, ndriçona zemrat tona me dijen tënde të pastër, që vetëm ti mund të na mësosh, askush tjetër. Përkthimi i këtij ajeti që lexova, o Zoti ynë, mos i lejo zemrën të largohen, pasi që na ke udhëzuar, dhe shpërblena me mëshirën tënde. Ja Allah, ti je me të vërtet shpërblyesi i madh. Amin. Të dashur miq, besoj se do të ma boni pak halal, se këtu kemi marrë faktikisht 2 epizoda do t'i bëjmë nga këto 1 orë e gjysmë 2 që u bën. Ndoshta pak e kam zgjat, përsëri kërkoj falje nga se tematika është e tillë që nuk mund të coptohet, nga se është ajet pranor i cili, siç e pat ju, u desh të jepet një shtjellim. Inshallah, neve Zoti na fal, nëse kemi gabuar, nëse kemi lëshuar diçka, s'besoj se dikon e kom ofenduar me qëllim, por nëse është ndier i ofenduar, unë me vërtet kërkoj falje. Prandaj të dashur miq, tani do ta bëjmë një pauzë, se edhe unë normal që pak u lodha. Inshallah, këto video keni mi pas, edhe faleminderit lavdim, Zoti shpërblet. Këto video keni mi pas edhe në YouTube. Besoj se të bëhemi dashamirë të fjalës së vërtet, se me të vërtet nuk ka feja ime, feja jote. Sekti im, sekti yt, nuk ka. Na jemi shqiptar dhe kemi fenë islam. Na jemi turk e kemi fenë islam. Na jemi boshnjak, e kemi fenë islame. Na jemi amerikan, e kemi fenë islame. Domethënë, me rëndësi është me pas një komsi, me ditë ku e ki vendin, edhe mandeja gjojmë rendin. Por ama, mos u të shproni, se jemi edhe musliman, por kur mos mendoni që nëse muslimani bën një vepër të gabuar, kur mos mendoni se islami është i gabuar. Prandaj, merreni, studiojeni librin e Zotit. Studiojeni vetëm ajetet e qarta. Ato të paqartat, bëjani nënvizojeni me një laps thjesht. Lëreni për herën e ardhshme. Ama fillojani me lexu Kur'anin me ajetet të qarta. Përkaq ju që dëshironi, që keni dëshirë të merreni me dije, merrni një herë për veten tuaj. Dhe bëhuni dituri kuranore me sjelljet e juaja. Pastaj, inshallah Allahu xheleshanu do të na udhëzoj të gjithëve në rrugë të drejtë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, YouTube-ja